Mirëmëngjes të gjithve, po fillojmë lajmet e orës 8. Komisioni Evropian do ta publikoj sot pakon e zgjerimit përfshir raportet vjetore për secilin shtet. Në draftin e dokumentit për Kosovën, vendi përshëndetet për politikën e jashtme përballë Rusisë, por kritikohet puna e kuvendit dhe mos efikasiteti sistemit gjyqësor. Ndërsa për dialogun nga Kosova kërkohet që të angazhohet në mënyrë më konstruktive dhe të bëjë përpjekje të tjera substanciale për implementimin e të gjitha marrëveshjeve të arritura në të kaluarën, si dhe të kontribuojë në arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse për normalizimin e raporteve me Serbinë. Në segmentin që i përket veriu të vendit, situata vlerësohet si sfiduese në veçanti sa i përket korrupsionit, krimit të organizuar dhe kushteve për lirinë e shprehjes. Kryeministri Albin Kurti mbrëm ka njoftuar se ka pasur një bisedë telefonike me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Kurti ka thënë se me Blinken ka folur për nevojën për intensifikimin e procesit të dialogut me Serbinë. Pata një bisedë shumë të mirë telefonike me sekretarin Blinken e informova lidhur me progresin e vazhdueshëm në Kosovë. Folëm për marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe nevojën për intensifikimin e procesit të dialogut drejt një marrëveshjeje ligjërisht të obligueshme me njohje reciproke në qendër, ka shkruar Kurti në Twitter. Përveç me kryeministrin Kurti, sekretari Blinken ka realizuar një bisedë telefonike edhe me presidentin e Serbisë Vučić. Sipas presidencës së Serbisë, ata kanë folur për procesin e dialogut, marrëdhëniet e Republikës së Serbisë me Federatën Ruse, si dhe diversifikimin e burimeve energjetike. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka treguar për bisedat telefonike që ka pasur të martën me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić. Blinken në postim në Twitter ka thënë se me Kurtin ka diskutuar për rëndësinë e partneritetit bilateral dhe angazhimin e Kosovës drejt integrimeve evropiane dhe euroatlantike. Pata bisedë të mirë sot me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Diskutuam për rëndësinë e partneritetit ton bilateral dhe angazhimet e Kosovës drejt integrimit evropian dhe euroatlantik, po ashtu e kam falenderuar Kosovën për përkrajen e palëkundur për Ukrainën, ka shkruar Blinken. Ndërkohë për biseden me presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić, Blinken ka thënë se ka folur për paqen e rajonit dhe stabiliteti. Presidentja Vjosa Osmani është deklaruar për herë të parë për nismën franko-gjermane. Ndonë se tha se ende nuk është dërzuar asnjë dokument, vlerësoj se çdo nismë e partnerve të Kosovës është serioze. Çdo iniciativë e partnerve tuan është serioze. Iniciativa është që të intensifikohet procesi dialogut dhe natyrisht që si Franca, si Gjermania kanë qenë historikisht partner, aleat dhe mbështetës të Republikës së Kosovës. Kosova për herë të parë dje ka pasur të drejtën e fjalës në Asamblenë e Këshillit të Evropës. Zëri i Kosovës në këtë mbledhje u dëgjua nga nënkryetarja e Kuvendit të Kosovës, Saranda Bogujevci. Si e mbijetuar e luftës, ajo dëshmoj edhe për historinë me masakrës së familjes së saj, derisa fliste për atë që po shkakton Rusia në Ukrainë. Djekim pjesë të fjalimit të saj. Ne si Kosovë dhe të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor jemi Evropë. Nuk mund të ketë të ardhme tjetër për ne përveç të qenit pjesë e familjes së bashkimit evropian. Në këtë linjë pune që bëjmë të gjithë ne, në çdo vendim që marrim, mendoj gjithmonë se si këto vendime do të ndikojnë në të ardhmen e brezave tan, të fëmijëve tan. Pra, tani më shumë se kur. Duhet të jemi të vendosur dhe të guximshëm që të marrim vendime që do të kenë një ndikim pozitiv, si në të ardhmen e rajonit ton, por edhe të gjithë Evropës. Tani duke qenë se kjo është hera ime e parë që i drejtohem seancës plenare, do doja t'u them kolegëve të mi Ukrainas dhe gjithashtu popullit të Ukrainas se mendimet, zemrat tona dhe lutjet tona janë me ju. Ne e dim shumë mirë se çfarë po kaloni. Unë vetë jam e mbijetuar e një masakre gjatë luftës në Kosovë. Ne do të jemi gjithmonë me ju në këtë luftë.
Shpresojmë që së shpejti kjo luftë të mërshme të marë fund dhe drejtësia të triumfoj. Slava Ukraina, faleminderit. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e parë të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.